Drejtoria e përgjithshme e mbrojtjes nga zjarri ka publikuar ekspertizën zyrtare të shpërtimit të një gazi në magazinën e Çerdhes numër 14 në Tiranë. Sipas ekspertëve, zjarri ka qenë i qëllimshëm dhe i shkaktuar nga faktorë të jashtëm. Shpërtimi i ndodhur pas një rrjedhe gazi në një ambient ngjitur me godinën në Çerdhes numër 14 në Tiranë nuk ka qenë rastësor. Gazi është ndezur në mënyrë të qëllimshme. Në këtë përfundim kanë dalë ekspertët e drejtorisë së përgjithshme të mbrojtjes nga zjarri pas përfundimit të akt ekspertizës për rastin. Sipas ekspertëve, në vendin e ngjarjes është konstatuar se rregullatori i një bombule gazi që ndodhej në magazinën e Çerdhes dhe tubi i gazit ishin shkëputur nga bombula. Për edhoj, ambienti që ndaj vetëm nga një mur me kuzhinën e Çerdhes është mingopur me gaz. Ndërsa ndezja e gazit është shkaktuar pas kontaktit me flakën e krijuar nga djega e disa kutive kartoni të gjetura poshtë dritares. Në vendngjarje, është vënë se xhami dritares së magazinës së Çerdhes ku ndodhej bombula ishte thyer dhe se poshtë saj ishte vendosur një shkallë truri. Provat dhe faktet e mbledhura nga ekspertët e drejtorisë së mbrojtjes kundër zjarrit çojnë në përfundim se zjarri në Çerdhe numër 14 ka qenë i qëllimshëm dhe i shkaktuar nga faktorë të jashtëm, thuhet në akt ekspertizë. Akti ekspertimi është përcjell prokurorisë së Tiranës, e cila po vjen hetimet për identifikimin e personave përgjegjës për shpërthimin në Çerdhe. Shpërthimi pranë Çerdhes numër 14 ndodhej në orën 4:57 të 16 gushtit, kohë kur në institucion nuk ishte njerëz. Fatmirësisht, ai dëmtoi vetëm magazinin, pa cënuar godinën e Çerdhes numër 14.